on. You should get out of town too. Reality show ku siç e keni parë nuk mungon kripa, nuk mungon sheqeri, nuk mungon as piperi, po në fakt duket se të paktën nga dje kishim edhe spec djeks. Ju e paqë unë detyrova ta mbyllja gjatë ditës djeshme emisionin në një mënyrë disi më të detyruar për shkak të debatit që nisi në fund të emisionit mes Edës edhe Jenit, e cila në fakt sot mungon. Debati ishte i ashpër, pati akuzat të forta, të cilat shumë kënde kanë bërë të mendoj që ka diçka që mbartet nga vajzat në këtë studio, por si histori që vinë nga jashtë. Se çfarë ndodhi konkretisht për para se ta komentojmë bashkë, unë do doja që ta kujtojmë në këtë klip. Edhe jashtë studios, në fakt edhe kanë patur kohë që të mendojnë të flasin me njëra tjetrën dhe jo vetëm, dhe sot do të ishte dita kur do duhej që vajzat të sqaronin veten e tyre, por së pari të sqaronin atë për të cilin të gjithë kemi një detyrim shumë të madh në këtë reality, për të qenë sinqert edhe për të respektuar sidomos kohën që ju na jepni, edhe flas për publikun. Gjeni sot mungon Arjan. Po një debat shumë i shpejtë, si thua, për sa i përket ecurisë së programit dhe të njohjes së djemve dhe vajzave, nuk na ka ndodhur më përpara që në javën e dytë të ketë një përplasje kaq të fortë midis vajzave. Dhe ajo që më çudit është se kjo përplasje nuk ndodh për arsye të djemve, nuk ndodh për arsye të një simpatie apo të një xhelozie të krijuar këtu prej atyre marrëdhënieve që mund të kenë lindur apo simpative të para që mund të jenë krijuar midis djemve dhe vajzave, por është një diçka, besoj, e mbartur prej kohësh. Dhe po të mendosh që të dyja vajzat, si Eda, si Jeni, janë të ardhura nga Fieri, me një diferencë shumë të madhe moshe, që e njohin mirë njëra tjetrën, të dyja kanë pasur një eksperiencë disi televizive, pra kanë qenë parë në studio para kamerave dhe kanë dhe këtë dëshirën e protagonizmit që e kanë të tyre të natyrale dhe nuk ka dhe asnjë gjë të keqe. Por tër ky debat që ndodhi është i pashpjegueshëm pse Eda në atë moment ju sul Jenit duke i bërë akuza të tilla dhe duke qelluar larg e larg dhe ju duke thënë drejt për drejt atë që mendon. Mua më pëlqeu shumë Jeni kur tha që çfarë ke thuaj këtu në studio. Dhe faktikisht nuk doja të isha në pozitën e saj ku një njeri të akuzon dhe të thotë ti ke pas të, ti ke pas atë, apo gjëra të tjera se çfarë the ti, edhe që nuk i mbaj dhe mend. Arjan, të gjitha, se ne do qëndrojmë pak te ky debati, po pikërisht për këtë që ti po thua, që të pëlqeu mënyra se si Jeni i tha që mi nxirr. Po. Ça janë këto akuzat? Po. Kjo ishte edhe arsyeja pse ne sot do ta nisim emisionin pikërisht ndryshe nga herët e tjera me këtë debat për të kuptuar çfarë ndodh mes vajzave dhe çishit pa akuza. Jeni nuk pastaj. Jeni ishte këtu deri një minutë përpara se ne të nisim emisionin dhe nuk pranoi që të hynte në studio. Tani kjo është le të themi diçka që nuk mund tolerohet kollaj. Mori një telefonat, diçka është gabim. Jeni nëse sabotonte emisionin. Po, nëse e kanë dërgjegjen e pastër, duhet të ishte këtu në emision dhe të vazhdonte po prapë me atë kurajë që pati edhe në ditë më përpara të përballjes apo të diskutimit që pati me Edën. Pra, nëse ky debat do kishte ndodhur më një herë, Angela do ta kishte Jeni do ta kishte përballuar, por sot besoj që e kanë kapur tër ato rimorsi dhe keqardhjet dhe situata që ndodhe, por vajza dhe djem ju du të kuptoni. Jeni një emision që duket i bukur, duket i thjesht kur e shef nga ekrani, ne e kemi thënë shumë herë dhe në vitet e kaluara që këtu është shumë e vështirë. Dhe nëse filloni të dorëzoheni, të rriqeni dhe të humbisni të rësisht, do më thënë, për një debat, qoftë dhe për akuza kur jam të drejta apo të gënjeshtra që i pranoni se pranoni, kjo e keni gabim dhe s'keni për ta përballuar këtë spektakël që në fund fundit është një spektakël për ata që e shikojnë, po ju do ta shikoni që për ju është shumë më pak spektakël se sa një
një përgjegjësi shumë e madhe që keni dhe që ka edhe rëndesën e saj, si Arjan, psikologjike ashtu dhe emocionale. E the shumë bukur, ky është një spektakël që i mban të gjitha tensionet dhe presionet e veta dhe konkurrentë në një farë mënyrë e kanë shansin. Jo, po në këtë edicion të katërt sidomos për ne shumë këtë gjë ka momente që është një reality që ashtu siç fal emocione të bukura edhe në jetën reale edhe në jetën tonë të gjithëve ka edhe ditë që janë këshia, kanë sherrë, kanë debate dhe kanë të tjera tensione. Në këtë emision ti e di shumë mirë që të gjithë kujdesen që nëse ndodhin të tjera tilla ngjarje, ti jepet gjithë mundësia dhe komoditeti konkurrentëve që të sqarohen, të jenë të qetë, të vënë pikat mbi ata aty ku duan, por absolutisht nuk mund pretendohet ashtu siç Jeni ka pretenduar dhe ndoshta kjo është një nga arsyet se mungon sot që në fakt debati të mos dilte në transmetim ditën e djeshme dhe kjo do të qejë e pamundur sepse kjo është një gjë që nuk ka ndodhur kurrë dhe nuk do ndodhte. E jo, këto pretendime, janë të tepërta. Fakti që ajo nuk ka dashur që të kanë dashur që debatet e mia mos dilin transmetim. Do të thotë që barrën e të akuzuarit nuk ka dashur ta mbajë sepse është detyrimi për provuar të kundërt në një farë mënyrë. Po unë e dëgjova që atë ditë Jeni që u shpreh, nuk lejoja askënd të prit të më prish imazhin. Nuk është se me atë akuzë, me ato fjalë që tha Eda, imazhi i Jenit u prish. Domethënë mua s'më bën fare përshtypje, ndoshta publiku pjesërisht mund të ndikohet fillimisht në atë impaktin e parë, por fjalët që tha Eda, sepse jemi mësuar këtu të dëgjojmë akuza për njerëz të ndryshëm, na është bërë tani rutinë dhe monotone dhe nuk na thot më asgjë, biles na krijon një bezdisje dhe një shqetësim. Ndaj kur keni gjëra të tilla, ju kërkoj o ta sqaroni që në fillim, o ta diskutoni me produksionin, po dhe këto akuza pa thënë diçka siç bëri Eda, nuk jam as pak dakord. Kur ke diçka, thuaj e troç për këtë gjë. Dhe ajo që është më e rëndësishmja se çfarë ka ndodhur në jetën tuaja përpara se të niste ky emision, nuk na intereson as pak. Ka pasur këtu njerëz që kanë pasur edhe mund e ka heqjen e lirisë, kanë qenë në burg. Ka pasur njerëz që kanë pasur probleme të tjera, ka pasur njerëz të divorcuar dhe me fëmijë me ato, nuk na intereson absolutisht. Të paktën besoj dhe Ori je dakord edhe produksioni, po unë nuk i hy fare gjykimit të çfarë ka qenë më përpara, përveç se nuk ka lidhje me zhvillimet e sotme të asaj që ju bëni këtu në këtë program. Neda e ka një replik, po dua që gjithashtu të përfshish në replikën tënde dhe në koment edhe faktin që duket sikur Jeni me mungesën e saj sot na ka lënë gjithve një imazh të errët, një fotografi të errët bardhezi ku akuzat u bën dhe imazhi i saj që donte ta çonte në vend dhe mos t'ia prishte askush, në fakt është lënë ashtu. Ajo ka lënë mundësinë për të gjithë ne për të spekuluar mbi atë debat dhe unë mendoj që sjellja e nevojshme dhe e durr që duhet të bërë në atë moment është prezenca e saj për të çuar të drejtën e saj deri në fund. Unë nuk pajtohem në një pikë me Arianin kur thotë që ne kemi parë këto akuza dhe s'na bëjmë më përshtypje, mua personalisht më bëjnë përshtypje. Më bëjnë përshtypje sepse nuk mendoj që duhet normalizuar kjo lloj gjuhe dhe kjo lloj fjalori, si nga Eda dhe si nga Jeni, sepse akuzat nuk ishin vetëm nga Eda, fjalori ishte i hazarduar dhe nga Jeni në radhë të parë, çik më i guximshëm edhe më i egzagjeruar. Dhe sigurisht që duhet ishte këtu për të dalë përballë të gjithave, sepse ka një gjë, në këtë emision jemi të gjithë ekspozuar ndaj shumë situatave, nuk është një emision i lehtë, nuk është një emision i kollaj. Kështu që ajo nuk është dhe ne na pret duart për të komentuar dhe ajo po, i pret situatën vetes vet për ta sqaruar këtë gjë. Megjithatë unë mendoj që ndonse Jeni nuk është, është Eda këtu dhe që edhe Eda besoi unë që duhet marr një çik trajtimin jo, po komentet e posaçme për gjithë këtë situatë që është krijuar. Eda, e nisim nga ty. Duhet të saktësoj diçka Ori në lidhje me atë që tha Eda. Unë nuk thash që nuk më bëjmë përshtypje debate, thash që nuk më bëjmë përshtypje akuzat e ngritura në mënyrë të përgjithshme. Këto lloj akuza që e di unë se kush je ti, se sa gjëra di unë për ty, se po fola unë për ty, i kemi dëgjuar, janë abuzive dhe s'dua ti dëgjoj më. Dhe të ketë të gjithë të drejtën e botës dhe unë e pranoj gabimin që do kem, unë do t'i kundërshtoj absolutisht këto lloj akuzash kur nuk bëhen në mënyrë të saktë që thuar ti ke këtë gjë. Siç ka ndodhur për shembull edhe raste të tjera që janë bërë akuza,
por jemi mësuar me akuza që e di unë se po apagoj unë, se po fola unë, e di unë se që keni bërë. Këto janë presione, nuk janë as akuza, ori falemderi që më ndimove, janë shantaje. Që ty të mbyllësh gojën se unë di diçka dhe po fola unë për ty, është një shantazh, është një mënyrë e ulët, është një mënyrë e fëlliqur e të argumentit që ti kërkon. Si është mbyllur goja Gjeni dhe s'është prezente këtu sot? Do të thotë që përforcon çdo gjë që unë kam thënë. Në momentin që janë të përfshirë persona të tretë, dhe unë e kam përmendur që janë familjarizuar ta vëmë në duke, nuk kam të drejtë ta përmend me emër. E kishe menduar që fare se ta hapje gojën. Arjan, në fillim, unë atë kam gjëra personale nga jashtë. Tani që mendon për familjar dhe ke shumë gabim. Sot mungon, do të thotë që i përforcon çdo gjë që kam thënë. Ajo që mungon sot bën një gabim shumë më të madh. Pikërisht pra, ajo e di shumë mirë. Dhe duhet penalizuar për mosardhin këtu në studio. Nuk do të prezant Marcelo Tim nga fillimi. Po kjo nuk do të jetë drejt ty. Në atë që ke thënë. Unë do të polici morali. Jo, nuk jam polici morali, po në momentin që një person më drejtohet mua me idioti ignorante, unë të që nuk e banoj, jo në jetë reale, po asë në televizion. Dhe ajo e di shumë mirë çfarë diun për atë dhe s'dua të flas fare në momentin që është prezente. Dua të them, lutem, lut mbaroj se kam një sharrit shumë të gjatë. Dua të them një gjë dhe pastaj ti sqaro këtë pjesën tënde. Unë mendoj që kur ty si vajzë të thuhet blet punëtore që shkon lule më lule dhe ti nuk ofendohesh, normale. Do thotë që ti je e para që i shan vajzat e tjera në këtë formë. Dhe kjo shpjegon mua, dhe kjo shpjegon të gjithë, dhe kjo shpjegon të gjithë është të gjithë standardin e ulët që ti ke personalisht për të mbrojtur dhe të gjithë standardin që bëni mua gjykimin. Kush je ti që më bën mua gjykimin e standardit? Se më thot më lulem lule dhe ti ishe ai ajo që më ndolë mua në mbrojtje në një farë mënyrë. Po sigurisht dhe kush je ti që më bën mua standardin? Se mua më takon të ta them këtë gjë. Jo nuk, sepse isha unë pranoj fare, ti që po thua ti se pranoj fare. Isha unë ajo që pranoj fare për ty dhe çfarë ndon? Mbrojmë dhe vetë, ti shumë mirë të dalim përballë. Ti bën të njëjtën sjellje drejt një vajze tjetër. Qose ju dilet doni të dilen në mbrojtje të saj është mendimi juaj, as nuk më intereson fare, gjithë Shqipëria do dalin në mbrojtje të saj nëse është e nevojshme. Fakti që ajo sot nuk është këtu. Nuk ke nevojë të. Jo, nuk ka nevojë po. Nuk ka nevojë. Nuk ka fare. Nuk është që ti ke aftësi të mbrojtur dikoj. Unë dua fjalën time të vlas nga fillimi deri në fund, pa më ndërprerje për një çështje që asnjëri këtu nuk e di. Dgjoj. Kështu që nëse kam të drejtën të flas, ngjini të flas. Ne duhet të përfundojmë si në klasë ku të gjithë shajshim edhe kritikoheshim nga mësuesi për gjithë ata që sishin në klasë edhe gjithë e dëgjonin. Pra. Kështu që pjesën e Gjenit absolutisht që të kishte guximin të vinte këtu sot edhe patjetër që dua ta them këtë gjë, korrekësia edhe përgjegjshmëria me cilën merrni përsipër bashkë me mua diçka që doni ta bëni dhe mënyra si e bëni dhe korrekësia me cilën e bëni tregon shumë për të gjithë ne. Qoftë ardha me vonesë, qoftë neglizhenca ndaj marrëdhënies direkte dhe të shenjtë që krijon me publikun dhe që ta jep kjo studio. Kështu që për këtë kemi diskutim, po do të kthehemi prapë këtu. Eda, të lutem. Dua të ndalem prapë komentin e Edës sepse nuk mund ta ori nuk mund ta anashkaloj. Ori, thuaje të gjithë si e mendon. Padyshim, por nuk mundet ta anashkaloj komentin e Edës. Atë që ti sapo the, do ta analizoj. Ma analizoj ti çfarë do të thuash. Unë kam marrë që te standardi ulët, standardet e ulta do ofendon gjitha gocat. Unë jam për përfaqësuar veten tim. Nuk jam në shoqat këtu. Mos harronit, na ndiqni në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube, na klikoni në gjitha videot e përputhen, por bëni dhe subscribe.